Punëtorët e Telekomit të Kosovës ende nuk i kanë marrë pagat e marsit. Sipas evidencës që kemi 80% të punëtorëve në kredi, 1800 punëtor mbetën pa rroga për shkak se përmbaruesi privat, tashmë i suspenduar, bllokoi llogaritë kompanisë ku ata punojnë. Përmbaruesi Irfan Kërçagu filloi zbatimin e përmbarimit pas vendimit të shkollës së parë të gjykatës komerciale, që detyron ndërmarrjen t'ia paguajë Dardafonit 5.7 milion euro. Tash Telekomi nuk po arrin të shlyejë detyrimin ndaj kontraktorëve. Telekomi i ka dikon 540 antena në prona private që i ka me qira. Tash që s'kena mujtë me pagu qira, në shumica për tine vish kanë fillu me thirë. Telekomi insiston në shkarkimin e përmbaruesit, suspendimin e të cilit e bëri Ministria e Drejtësisë në mars, ndonë se vetja kishte deleguar këtë kontest. Për këtë menaxhmentin ndërmarrje sinicoi edhe një komision disiplinor të përbërë nga ekspertë juridike përmbarues. Ky komision mblodhi të hënën për herë të parë në Ministrinë e Drejtësisë përfaqësuesit e Telekomit dhe përmbaruesin privat Irfan Kërçagu me avokatin e tij mbrojtës. Kërkesën për shkarkim menaxhmentin ndërmarrjes e bazon në disa pika. Pretendimet e Telekomit u mohuan në plotni nga pala tjetër. Përfaqësuesit e ndërmarrjes publike i bën kërkesë komisionit disiplinor që mjetet e bllokuara mbi shumën 5.7 milion të lirohen. Ka mjetë më tepër se sa edhe vetë vendimi që është në fuqi. Kështu që kërkon nga komisioni se që ndëgjuhet edhe jo që deri në vendim tjetër me urdhëru përmbaruesin që me bllokou vetëm pjesën që janë vendim gjykatës. Shkolla e dytë e komerciales tashmë ka caktuar 3 ekspertë të cilët do të bëjnë ekspertizën financiare për pagesat që ndërmarrja ka kryer në emër të vendimit të arbitrazhit të vitit 2016. Zyrtarët e Telekomit thonë se në këtë ekspertizë nuk do të llogariten mbi 10 milion euro që Dardafoni mori nga ndërmarrja përmes mundësimit të shfrytëzimit të numrave dhe shërbimeve 3 dhe 4G në formë kompensimi. Nga Telekomi pretendojnë se vendimi i arbitrazhit detyron të ndërmarrjen publike t'i paguan të Dardafonit 27 milion euro, kurse ndërmarrja kishte kryer pagesa në emër të vendimit të arbitrazhit në shumën prej rreth 40 milion eurosh. Përmbaruesi privat deri më tani ka arritur të tërheqë 2.1 milion euro nga gjiro llogaritë ndërmarrjes.